besimtarët musliman kanë mësyrë gjamit e kryqytetit për të falur namazin e kurban bajramit. Pjesë e këti ritualit e hershëm islam duan të bëhen edhe me të vezhlit. Për qëndrimi me i madh edhe si vjetësh në gjamin e madhen e Prishtin, ku edhe ka nisur ceremonia qëndrore. Për pas lutjeve ilahive dhe këndimit të Koranit, nuk mungojnë as predikimet që si zakonisht i dedikohen festës. Kurbani është institucion fetar i cili synim të vetin i kryesor dhe objektiv parimor ka humanizmin e një. Por mesazhet më të fuqishme do të vinë tek në hutben e namazit e bajramit. Ato jep njeriu i pari muslimanëve të Kosovës. Mjeftiu në internava porosit besimtarët që të bëhen me solidar dhe human. Kosova jonë ka nevojë për ndihmën e të pasurve, nga se kemi nga vëllezërit dhe motra tanë ende të pastre dhe shumë të tjerë që përballen me skamje. E për posurimit e bajramit, a i ka dhe një urim tjetër për krejt shqiptarët. Në këto momente festive, milionit të uroj edhe 100 vjetorin e pavarësis dhe shtetësis të Shqipëris, duke lutur Allahun që të ruajat dhe unë tonë, të bashkoj kombin tonë, të ozoj edhe edukoj rinin tonë, i bindu që ardhme do tjetë me mirë, me bekatshme e me ndryqme për ne. Shtrëngimet e duarve dhe përqafimet vinë kur mbarojnë të gjitha lutjet, dërsa në fund të gjithë nxitojnë për në shtëpitë e tyre.